Rikthyem në studio, e tashmë jemi në pjesën e fundit të emisionit, në pjesën e tretë. Kjo pjesë i dedikohet pikërisht rubrikës Nostalgji, siç e kam përmend fare në fillim të emisionit. Sot të ftuar kemi ish futbollistin dhe tashmë analistin e sportit në televizionin shtat, Taulant Ajoku. Mirëmëngjes, Taulant. Mirëmëngjes. Ne se vi taku asnjëherë më herë, kështu që mirë se na ke ardhur në televizionin shtat. Faleminderit, knaqësi, knaqësi të jemi bashkë, edhe pse mëngjesi për juve është i natyrshëm, por natyrën time edhe të punëve që i bëjon, në zakonisht filloj prej orës 10, po sot me knaqësi e isha. Ju edhe shërbjerin su ma shumë në mbrëmje. Po, po, përndaj edhe mëngjesin e kem pak problematik me u zgjuar tamam. Po, për ndryshe si e, si po shkojnë punët, gjithçka? Mirë, përgjithsisht mirë. Unë kam një shprehje kur njerëzit flasin se shumica e pjesës së sportit për juve të fundit është dashur me fol shumë për problematika e kështu edhe njerëzit më thonë as mërzitesh ndonjëherë. Edhe kam gjetë një si shprehje motivuese që thot, a din që i bjen veç ato ku është keq mundet me u bën mirë, kështu që kjo dëshira për të përmirësuar gjonat edhe për të jap diçka prej asaj që kem, për shkakun edhe na lidh me komunitetin e futbollit ose kështu. Gjithmonë tentojmë që me qenë pozitiv në këtë aspekt edhe po shpresojmë që jemi në rrugën e drejtë në kuptimin e përmirësimit të gjërave. Po, gjithsesi ngjarjet nuk ndalen as në sportin vendon as atë ndërkombëtar. Kjo është e mira, puna vazhdon. Sigurisht, sa më shumë që ka mundësi, por neve që jemi të ftuar nëpër studio për të analizuar gjërat që ndodhin, ardhja e produkteve dhe ngjarjeve të reja është një lloj benefiti në kuptimin e asaj çka na bën për dëshmëri. Po, jemi në rubrike Nostalgji dhe në vazhdem do i cilin disa fotografi që kanë të bëjnë me jetën të ndë, me karjenë të ndë si futbolist e tutje, gjatë gjithë këtyre viteve. Këshim fillu me fotografin e palmit, po dhe ishta me të pytë sa e nostalgjik, sa e shikon fotografit, sa këte ish pas në ko. Për disa prej fotografive, plus disa dhe nuk i kom dërgu, i thash motrës time, që është me vogla prej familjes tonë, thash në gjej diqka se kom pas pa fund fotografi, mirë po për ju dhe luftes, kur është djeg shpia dhe gjithë shka, disa prej atyre kujtimeve kanë humbë, disa tjera që kanë qenë në një shpi tjetër që kemi pas si familje, kanë shpëtu edhe kur i thash asaj, më të regon të pa fund fotografi që i këshin mbet edhe edhe që i kësha arru? Këthen, sigurisht, këthen me një periud shumë larkë, po e ka atë loj lezetin e vetë, si me i thonë, përshkak se e kuptonë se sa ndryshim ka për ju dhe përshkak se unë një fmi fund viteve 80 dhe pastaj vitet 90 kanë qenë një për ju dhe një përjetimi të rëndë për gjithë neve si shoqëri, po pastaj kemi këtë pjesën e pas luftës edhe zhvillimit të vazhdushëm, kështu që është një loj nostalgjia dhe sot për mu është një knatësi e veçantë me nda disa nga këto periudhat e përjetimeve të mija të rritjes dheri tani. Po e nisi me fotografinë e panë, shohim se që fanë kemi fillimisht është si shpeshe nostalgji, po e nisim nga fëmënia jote, cili jetë? Unë jam këy me të kuqe dhe të bardhë. Sportev, qysh fëmi? Gjithë. Edhe vllai është Besmiri, tashmë jeton në Francë me familjen e vetë. Periudhë kur fotografia të tregon për një pjesë të mirë, nështë a pjesa ma e mirë kur ti je e ki një loj lumëturie veç arktimin edhe gjithë qka tjetër, po ma shumë se ka që është koha e asaj, të ashtu duhet tjetë nështë vitet 89-90. Veç fotografia që duket me ngjyra t'jep në lojkujtimi, sepse kur e mendoj nga njëre, edhe pse i shof fotot me ngjyra, kur filloj edhe me kriju mendimet të rrëte, mdollin bardhezit, nuk e di pse mdollin këllaj që e, po që është një raport konstant që ka qenë me të dy vëllezrit, mirë, këto është vetëm Besmiri, vëllai tjetër i madh etniku, jeton në Zvicër me familjen e vetë. Na kemi pas një femiri të lumëtur në ato rrethona që janë kanë, edhe sigurisht për këtë meritat kryesore të asaj që na jemi sot janë të prindve tonë. Në vitet e 80-ta, nëse flasim, ka qenë një situatë e vështirë?
Sigurisht edhe ajo periudha është kur ne zhvendosemi prej qytetit Skënderajt në fshat të Gjyshi, për shkak se prindi im ishte aktivisht në politikë dhe pastaj kishte rrezikun e atyre arrestimeve, burgosjeve, lirimeve dhe kështu. Atje ka qenë, për neve si fëmijë ka qenë një periudhë mirë, sigurisht për prindë tonë, ato janë heronjë të vërtetë, dhe jo vetëm për prindë mi, por për krejtë prindë shqiptarë të asaj periudhë. Edhe kjo pjesa e jonë ndikim më të madh sigurisht në aspektin e edukimit dhe marrjes në përditshmëri. Meritat më të mëdha i ka nana që ka bën një sakrificë të jashtëzakonshme për gjithçka që na jemi sot. Se ka qenë një grua e fortë që është kujdes për tre djemë dhe vajzën. Sigurisht babi mund të ketë sjell mirat materiale, mirë po në krasje me sakrificën që mami ka bën, sigurisht nuk ka asnjë lloj balanci ose shpagimi të asaj ça mami sikur krejt mamat e të gjithëve kanë bërë, mirë po për neve është diçka se sakrifica e saj ka qenë për tej, sigurisht ka qenë e re dhe ka pas ëndra, me ndjek karrierë dhe gjithçka tjetër, mirë po ka zgjedhur një diçka që tashmë nganjëherë kur e bëjmë bisedë thotë se kishë ndrua asë njëherë këto për shkak se investimi i saj të na ka qenë 100% i fokusuar edhe ajo që a fëmijët e saj sot janë edhe mi krenaria që ajo ka në të periudhën e jetës dhe që po e thënë. Po, kjo të regon që duke të se i keni shumë bërgjë nënës? Sigur gjithë fush tjetër, mirë po unë kom një raport ndoshta se prej i vogël kom pasë prej kur u bona me ditë, le temi, 15 vjeqë, më është dashtë për shkak futbolit, më u largu për i shpise dhe kështu, kam pas një loj pavarësie ekonomike, që pasaj më ka kryu edhe një loj menimi ose një loj raportin ndryshe me prindrit. E kam pas gjithmonë të hapur edhe diskutime që i kom me ato, ndoshta edhe për ato që unë një mësot, një pjesë të madhë të ndikimit e ka edhe nana ime. Sigurisht, babi e ka pjesë në vetë të asaj që unë një mi formësum në karakterë dhe gjithka tjetër, mirë po, le temi intelektualisht, flasë për ndikimin e madhë të momit, përshkak se kur isha në shkollë fillore dhe të mesme, dhe unë ledzoja në njëherë, se e ka pas pasion shkrimin, dhe kur ledzoja eset e momit tim, kanë qenë, do me thonë, mas të egzageroj, në ashtat barazvleshme me shumë prej eseve dhe veprave të autoreve të huaja që i kishim në atë periudhë. Edhe masnej, kur kalova, kryva shkollën e mesme dhe vazhdova në fakultet, një biset që kisha në vazhdimësi me momin, ish a kina i peng pëse se ke vazhdu, edhe e thot gjithë se në gjdo lejë versioni tjetër e kishë gjithë këtë formë, për shkak se ka qenë e vetë një formë që shka mujtë më u investu në maksimum në vetë në 100% e saj të këfmit e saj edhe se jemi më periudhë tash më përflasim për ndikimin që kam prind të fëmija dhe pasaj këto agendat postmoderne të feminizmit postmoderne që flasim për prindin një, prindin dy, nështë është për krahasim, sakrificat të këti tipi janë ato që a imbojnë gjallë dhe kryojnë vazhdimësin e një shoshnje dhe prandaj neve duhet jemi të përullur për herë për prindërit tanë që kanë sakrifiku prej vetës edhe prej egos ty në personale për dhënë diçka në ato që sot shoqënia ka një vazhdimësi të zëmë dy prindër që kanë rritë tre djemë edhe një vajzë. Kjo është aja që është projekcioni normal që duhet me qenë i asaj që quatë familje dhe vazhdimësi shoqërore. Taulant, për shoqë që i emocionuat, gjithë emocionuemi, kur plasim për prindrit dhe sakrificat që ata bëjnë, nga njëherë si kur planojnë që koha po kalon shumë shpejt edhe harrojmë që ndoshta shpeshher dhe mjau shprehim jujen që kemi dhe falëndrimin ndaj tyre që na kanë bërë sot ku jemi. Këto po sa mendojnë që ki diçka që s'ja ke thonë kur? Bilis mund tjetë herat në flasim edhe përbollim mendimet në vazhdimësi, mund tjetë herat e ralla, kur unë po e bëj një tip rëfimi t'il dhe sigur tashmë që është të mdjek nuk është se e beson përshkak se natyren teme si njeri vazhdimësi më thëtë je shumë i tharpë. Nuk e shprejnë dashtë një ndajmë? Jo,
kaq sa kur pash fotot, ndoshta edhe këto lloj emocionesh nuk janë të zakonshme, po merrni natyrshëm për ta thënë me çë. Po e bëm një bisedë shumë të këndshme dhe ndoshta është edhe faji jot që më futen këto ujna. Me qenë se zonja është vetëm duke na shikuar, siç e thaç, çka po i thu publikisht? Ajo e ndjen për ditë atë që unë ndoshta edhe nganjëherë nuk e shpreh me fjalë, mirë po kam përshtypjen se ne du ma shumë se gjithçka që është. Gjithë e dëmë ne. Edhe s'kisha dashur asë njëherë, s'kisha mujtë me, nëse më kish leju për endia me projektu nonën temë, s'kisha ditë me bënë që është mirë. Wow, me emocionove dhe mu, ta u lantë me qëtë fjali që e the, edhe me të vërtit, po besoj që edhe nona është shumë krenon, me gjitha të arritur natë e fëmijëve që i ka edhe prindrit, po ndoshta pak babi është gjelos në këto momente. Jo, se me babin kam një raport komplet special edhe... Dallon shumë në raporti, pa vështë që të dy janë prindë. Edhe përndaj e thashu në atë krasimin me këtë postmodernizmi dhe ta njëshme dhe diskutimin shoqënor që bëhat për shkak se nëse ka diçka që ka ndiku shumë në atë krijimin edhe timin e zëllëzëve të mi edhe të motrës time, është raportet e ndara në kuptimin e jo atë diskutimit ku e di në barazgjisë gjinore, në formën e këti postmodernizmit, mirë po një raport respekti që ata kam pasë për njëri tjetrin, dhe sigurisht pjesën matë madhe të rëndësisë, si prapja e mamit të më se ka qenë një njëri që ka pasë ondrat mëdhaja dhe ka lërujt një rol bashkus edhe respektus rënda familjes, edhe babi ka qenë ai njëri që i ka pri ti procesit krijimit familjes edhe mështetjes në aspektin tjetër, dhe më thonë të dytë kam pasë rolin e rëndësis dë vetë. Në raportin që unë kom me babin, është i ashtë zakonëshëm, sepse unë flasë, juve si me babin tim, po flasë si kur me një shok që ka eksperiencë ma shumë. Edhe shpesh herë kena, jënë ato kontradiktat e gjeneratave, mirë po a i ka një mendësi të përparuar që në kohën kur unë kam qenë tinejgjer, se atër kanë qenë konfrontimet kryesore. Por raporti jam special me babin vjen se në 2008-ën, 13 prill, a i ka pas një sulm, në gjak derdje në trua dhe për mes ti unë kom unë jëmë besoj shumë edhe për mes ti kom në është ta kom taku përëndin i bjen me thanë si shpreje ti nglam pak që diqem po keme ndu që është dikush kom mendu që aj nuk i mbjetan një operacioni edhe me që përflasim për këtë pjesën edhe me ndimen sigurisht e mjekve, doktor Arsi Morines edhe anesteziolog ka qenë Nureddin Fazliu, babaj i MC Kreshës, pas një operacioni. Ka qenë momenti kur unë, dhe dhe në lutje që kom pas, është ajë mi mbjetu asaj. Edhe prej atëherë, nuk kom asë një kërkes për Zotin, si thonë. Ma është përgjiz një herë dhe... Jenë regull me atë. Asë një herë nuk unë nuk lutëm, asë nuk kërkoj asë gjo. Me që një moment kërë është përshtarë, ko marë një reflektim edhe prandaj e cilësova si takim me përëndin për mes prindit të. E ke vazhdu të utje këtë rrugë ndërshta një minjohje, themi ose si diçka të tila, apo ka bejt atë? Si me thonë, në momentin kura ishë në operacion, dhe vetë mja lutje e mja ka qenë kjo. Pas kësaj, si me thonë, i kam përmtu se nuk do të kërkojnë e gjëtjetër.
Okej. Ta ulant, ishim këthy, tek disa kujtime të mina të fëminis, mjën po me qenë se po e përmend familjen gjithë kohë si të shenjtë dhe si halkën kryesore të jetës një personi. Çka mendon, ose a mendon që i mungon të diçka sot familjeve shqiptare kosovare në përgjithsi? Në dinamikën e krijume, dhe sigurisht kjo është një përfaj, kjo është një faj kompleks i shoqërisë tonë që nuk po dojmë me menua dhe me prosperu drejt një stabiliteti ku njerëzit nuk ishin me pas problematik mbi jetesën, edhe tek atëherë kishim ujtë me folë për dëshirën e zhvillimit të individit në kushtet barabarta ose normale. Diferenca që kemi ne si shoqëni me shoqënitë e tjera, unë kuptoj se mund të flasim për tranzicion, mirë, po nuk duhet ta zgjasim shumë, duhet të kthejmë gishtin nga ne vetë personalisht, se cili nga ne e krijon të lloj shoqërie. Ajo që ne duhet bëjmë është, Europa nuk ka as tokë, as male, as ajër më të mirë se Kosova. Mendësia aty në shoqënore i ka bën me u vendosë edhe me qenë në atë lloj stadi që janë tani. Raporti i jon me ato që quhet shtet ose regulator duhet me qeni pa diskutushëm. Nëse sot një prind nuk mendon se duhet të ngrisë zërin që fëmija i vetë të ketë të ardhme matë mirë se ajë që kishte, atëherë nuk nga ka fajnë dikush neve. Nuk mund tjetë zgjidhje dalje atrive dhe trejave që të përfundojnë duku kujdes për pleqt e Zvicrës edhe Gjermanisë, kur me të njëtin volum pune, nëse arim të ndërtojmë një shoqëri prosperu se këto, mund të kemë jetë dinitoze, ndjekje karriere dhe gjithë shka tjetër. Këto lloj problematike dhe dinamike që është kriju në jetën e tanishme, e kanë dëmtu edhe ato që është që ka qenë familja dikur, edhe prindë sot ka një vështërsi edhe në edukimin e fëmijëve tyre, për shkak se kërkesat e fëmijëve të ekspozumë këto dëshirat e mëdhaja për të pasë, ku e dihune, qanta të mira, makina të mira, ose diçka, nuk i kanë kuptu se vjen për i produktit të punës që duhet të bëjnë. Letësia me cilën dojnë mi arritë të gjona, të shmo flasim për një degradim shoqënor, një masë sa unë besoj si një pjesë fajt ma dhe kanë edhe politika që dhe duhet me qenë një elit me vizion për zhvillimin e kësaj lloj shoqërie që na duhet ta pretendojmë. Po fojnë më të madhe kemi nga reagimi jonë qytetar. Si individ. Sigurisht, sepse na jemi copëzat të asaj shoqërie. Nëse ne nuk i ngrisim zërin atëherë edhe kur personalisht nuk ka ndodhur. Të zëm, unë zhvilloj jetën mes Evropës dhe Kosovës. Edhe tini të bindun, kapaciteti edhe niveli edhe energjia që ka Kosova është e pa krahasueshme me asnjë prej vendeve atje. Të që kur një grua 65 vjetë që ka energji në Zvicër, donë me punu se që ashtu është, si me donë, mendësia. E ka pasë mendësin, edhe ti shef një vajzë 18 vjetë që gjenë rrugën matë letë mundshme për të arritë deri të një, ku i dihune, një qantë Gucci ose një diçka tjetër, po faj nuk është vetëm i vajzë, se vajzë është ekspozumë në këtë lloj dinamike dhe trendi që krijohet. Faj është edhe i prindve. Po pastaj fajt e prindet vjen për shkak mungesës ekonomike, se ka niveli papunësisë të nashti i jashtëzakonisht i madhë. Edhe unë mendoj se që na të kthehemi mbinar si qoqëri edhe të kemi një potencial shumë madhë, ndoshta për të qenë inspiruese edhe për vende tjera, mund marim krahasim shoqëritë e vogla si ka qenë. Singapori nga një vend që ka qenë të mërësisht i degradume dhe në fukarallak, ka pas një elit politike me një moment caktum që e ka shëndru në top vendet e botës. Uroj që Kosova edhe kjo shoqëri në momentin kur ndodhin këto proceset të rëndësishme si që në zgjedhët dhe gjithë ka tjetër, të reflektoj minimalisht s'ka lidhje në gjyrimi politik. Po ato njerë që i shohin për ditë dhe në ekspozohen në media si pris politik ose ku i dihune deputete arshëm, të pak të ndëvotojnë se cili ka orientimin e vetë politikë edhe unë zdu të futëm të ajo pjesa, të pak të orientojnë votën e tyre të njerës që minimalisht kanë kredibilitet edhe të pak të kanë një vizion që din me të regu se qa do të donin ata për Kosovën.
Po. Unë dalëm pak si shumë tek temat të cilat ndërlidhen, mos në mbesin as fotot pa i shfletu, isha ndoaj shumë shpejt tek kujtimi ma i lumë të një familisë që e ke pas, të tje vazhdojmë tek adoleshenca. Kujtimi ma i lumë të një familisë teme, ka qenë në dita parë kur unë shkoj edhe regjistrohem në atë që quaj klub futbolli atëherë. Aha. Cile mush ke qenë? 6 vjeç. 6 vjeç. Dhe më thonë prej aty fillon ajo. Prej aty e ke nisë edhe shkollën edhe kursin fix. Në futbol. Dhe më thonë, kursi i bjen që të ka ndodhë ma herët, përshkak se ishë fillimi qërëshorit, edhe shkolla fillon të në shtator. Okay. Po ajo ka qenë dita më e mirë, që më thonë, më e lumëtur e femirisë, që pastaj deri kur e përfundova karrierën, kam qenë i tillë si një fëmijë i ditës parë. Bëhen menda të ditë? Po, disa detaje. Stadiumi i Skënderajt ka qenë një fushë të stacioni autobusave, aty ku është edhe tani, por jo e ndërtuar sikur kështu, ka qenë thjesht disa lisa të mëdhej afër në qosh, edhe kemi pas një gjenerat ish trenerash, disa brityre tashmë kanë ndru jetë dhe kujtimi për ata nuk shruhet asnjëherë për shkak se kanë pas një punë të jashtëzakonshme për periudhën për cilën po flasim. Jashtëzakonshme është dita e parë e ku takohet pasioni me profesionin e tashëm, temin që ka qenë. Edhe ke vazhduar rrugtim? Qysh nga mosha 6 vjeçare? Qysh nga mosha 6 vjeçare për 31 vite, s'që më ndo asnjëherë prej futbolit dhe vazhdoj edhe sot, si më thonë, jetoj se një formë tjetër puna ime ndërlidhet sot edhe sot me futbol. Futbolli është jetik për ty. Si për shumë futbolist. Lidhemi kam qenë i bekum në këtë aspekt, për shkak se është jashtëzakonisht shumë i mirë kur ke edhe pasionin edhe profesionin me një lëmi, edhe që duhet pranohet, edhe pse periudha e caktuar e futbollit Kosovës ka qenë në vështirësi, është edhe tani, mirë po në aspektin ekonomik ka qenë gjithmonë i mirë paguar. Në krahasim me për shkak se ty nuk të duket sikur po punon, ti thjesht po e bën ato që ke qef. Po. Kalojmë tek një fotografi tjetër, kalojmë në adoleshencë. Ka pak dallime me tani. Tu je në fanillën e Prishtinës. Në fanillën e Prishtinës, po. Herën e parë, se të Prishtina kam qenë në dy periudha. Herën e parë dhe isha i ri, 19 vjeç. Te Prishtina, mbaj mend intervistën e parë të prezentimit, edhe krejt njerëzit që merren edhe gazetarët e sportit, ma kujtojnë ka njerë si me... Po gjithmonë, për një futbolist, edhe për tasoj periudhe, kom përshtypin edhe tash, duhet jetë e njëjtë gjë. Me të thirë Prishtina me nëshku kontrat, është diçka e jashtëzakonshme. Unë dhe thomë, është një shprehje që së mërzitet asnjëherë, verzionin balkanik ose shqiptar, ndër shqiptar, Prishtina është një lloj Real Madridi edhe për mu ka qenë e tillë. Nështë ka pas net pa gjumë prej momentit të ofertës që e ko marë deri të ajo. Edhe në ditën e prezentimit, atëherë ka qenë 2008-2009, unë dhe thomë një shprehje... Je bovi në alë, në atë klanat, në atë ko. Po, faktikisht atë nuk kanë qenë medjat sociale, dinamiket që jasën. Po, gazetarët e sportit e mojnë mendë dhe unë të thomë që me të ftu Prishtina është në atë periudhë pa të përdore emnin e një artistje shumë simpatike, së po e përdore tarë se është grue, martume dhe mësë nej, në thotë, buri vetë, ajoare, se në... Dhe më thonë, ka qenë... është një divë shqiptane. Sigurisht, sigurisht. Edhe unë kom një admirim tjeshtë zakon shumë edhe për... Paka shumë për djetë se për kemi fjallet. Në është e lome njëmë se njërës dhe gjenë, pas të... Edhe u konë, është një ndjesia ma e mire mundshme. Prishtina ka qenë gjithmonë pjesë e rëndësishme e ati ndërtimit të më përshkak se kam qenë të një klub ku kërkohej vazhdimisht me qenë fitus. Edhe këto loj në atë periudhë, kur ti e merë maksimumin prej vetës tonë, ndihmon me ngritë karierë. Pastaj kom rrugtu edhe në skuadra tjera. Çka ke gjetë tek klubi i Prishtinës, diçka që nuk ke pas në klubin e më parshëm? Po, për shembull, dikun tjetër, pesha asaj fanele është më e rëndë se e kujdo tjetër. Edhe aty, si futbolist, tash po flas, aty nëse ke pas rastin me qenë formacion, edhe që unë e kisha fatin, dhe duaj me u kujdes shumë
që me performu vazhdimisht mirë, se një herë po ike për i performancës maksimale, nuk të vinë të rendi për 6-7 gjiro për të urikthy prapë në formacion. Edhe kjo të bënd me qenë shumë kompetitiv edhe Prishtina, nëse ka pas diçka që e ka bënd fitu se Prishtina në vazhdimësi, u kënë ky loj grupi edhe kjo loj mendësie e kriju me atë. E qenë në top 4 në gjithmonë? Gjithë. Okej. Është dhe një fotografi që vjen nga klubi, ti e në mes. Po. Ndërsoa je me bashkëlojtarë të asaj kohë. Bashkëlojtarë të asaj për ju dhe djemë të jashtëzakonshëm se Prishtina gjithmonë ka selektu lojtarët më të mirë të Kosovës dhe ka qenë kënaqësi me ndash veshtore me ta. Sigurisht edhe me qenë në fush me ta se ka qenë shumë mbështetës. Absolutisht ndjenjat më të mira dhe kujtimet më të mira për karrierën. Sigurisht unë kam luajtur edhe te Drenica, është klubi i vendlindjes tem, kam pas një impakt shumë madhë të unë gjithë trenerat me cilët kam punu aty. Edhe pasaj kom rrugtu në për Kosovë, për ju dhe caktume jem këthy edhe të Drenica, po kanë qenë për ju dhe arta, kur sot me mpyt qëfar dush numër, jo se pasurije, dhe që edhe njëherë mu këthyta jo për ju dhe, e kësha në nëshkru me pa tjetër. Po, cila me ndonë që ka qenë pika kur ti ka rritë kulmin e ka një në stënde? Të zonë, në aspektin personal, trofej kom fitu me Prishtinën, kupa, superkupa, gjithë shkradja tërë. Në aspektin e asaj që ati jep dikujt edhe qytetit në përdiqëmëri që i njef, të Drenica ka pas, kom pas një loj, lëdhemi, një loj në djesije, si kur po ju kthej e resto në asaj që am këshin dhonë që në veçli. Po prap, do të me thonë, të Prishtina ka qenë kulmi asaj që unë kom marë prej futbolin dhe gjitha aspektet, edhe në aspektin, si me thonë, arritjeve personale, edhe të satisfakcionit se po përfaqëson klubin më të madhë shqiptar. Po, më interesan me ditë nga pnizmi i një sportisti, ku luan për një ekip, më tutje ndrojnë ekipin tjetër që dikur nga pas konkurente dhe rivalë dhe ndërshta tifozenia kanë qenë kundër ti, është e vështirë me thyat akullin dhe me qenë mitëson qofte dhe me lojtarët ati ekipi, po me kriju simpatie dhe tek tifoz sepse ka shumë rëndësi për një sportist. Unë e kom pas një problem matë modhin në futbol, biljës jo pranoj shumë edhe me që vetëmi, është se në mërënda fushës, kur loja ka fillu, kom qenë karakteri keqë. Për shkak se kom doshtë veç me fitu edhe s'kom ditë kur gjë tjetër, kuptimin, zotim ka dhonë një talent, sigurisht në tashe kom kuptu që talentin që më ka dhonë përëndia, unë nuk është se kom maksimalizu. Gjithë trenerat e mi me cilët kom punu, ka dhonë t'i kje pasë, i ki gjithë performancat për qenë lojtari diku në Europë, edhe kom pas mundësi, po ishtë për ju dhe e problematika dokumentave, edhe se kom mendua së njerë këtë formë. Kështu që gjithë kund ku kom lujt, tifozët më kanë dashtë për ato që ja kom dhonë në fush, edhe se kom pas shumë. Si individ, është ajo si ekip në cilën ku ke lujt? Si individ, gjithmonë kom pas raporte korekte me tifozët. Sigurisht nuk kam qenë natyre lojtarit si kur i bëj shumë lov dhe tifozëve se kështu, po ju kom përgjigjë në fush. Ka pas momente kur jom largu nga ekipi edhe tifozë, sigurisht për shkak dashurisht që kanë për ekipin, do shtë edhe më kanë fishklu në erë, po ka qenë problem se më kanë motivu ma shumë edhe mas ne i kom ndëshku. Më kanë ndodhë, dhe më tonë. Me sa e sho, ke një dashurit mua dhe për një ekipin e Prishtinës edhe për Prishtinën përgjithsi, pa marësesh vjen nga Drenica, edhe nga ekipi i Drenicës, ka qenë ekipi ponë me cilin ke lujt. Nëse kishe zgjith, cilin ekip do zgjedhja? Cilit flema shumë zemën? Me Drenicën, kom pas një raport si kur fëmija i një familje që rritet, mas në ena i zhvillohet për qaf familjen e vetë dhe shkon për të zhvillu profesionalisht. I til është edhe raporti... është lidhja me vendlindje është? Sigurisht, do me thonë, unë gjykoj se në periudën kur kom lujt të Drenica, kom dhonë gjithmonë maksimumin teme dhe ata jonë falenderus, si kunder edhe unë jonë falenderus për ndihmese në krimin teme. Raporti me Prishtinën është zhvillimi atyre andrave. Ta zonë, kur unë kom arë të Prishtina si 19 vjeç, 20, qëllimi ishë me artë Prishtina dhe me shku me lujt në Europë edhe këto loj satisfakcioni edhe këto loj dëshiret përdiqme të përmisimit, është e vështirë me të adhonë klubët që jenë matë voglë, mund t'jenë simpatike,
e kanë pjesën e vetë në zemrën tonë, mirë po në aspektin profesional, Prishtina ka qenë e till impact të pasë. Një nivel tjetër zhvillimi. Absolutisht. Po. Mune nuf kënë tale, në për e nga ose kush? Shkurtesa e emrit Taulant, tani miqët e mi e përdorëshin si kur, adin, ma shkurt se Taulant, me bo me thirë Taulant, do ke edhe gata dhe problematike, edhe kanë qenë edhe disa gazetarë që më kanë thirë me këtë emrin, nuk më pengonte, po e du shumë emrin të emë përshka këse vjen prej, historikisht prej asaj që a, dhe dhemi, tregon originën tonë. Të lasht. Të lasht. Okej, do kalujem tek një fotografi tjetër, do i lëm pak ekipet. Edhe është një fotografi me të ndjenim Fadil Vukri. A kur përmendet emri i ti, qka të vjen mendje fillimisht? Du me e tregu një rast. Në 2010 në isha futbolisti gollashënuesi Ligës Kosovës. Isha me sfushor, po kësha shënu 21 golla. 21 golla për një sezon? Për një sezon, dhe me thonë, nështëta për mesfushorët ka qenë rekord për atë periud, për një periud gjatë, se mbaj men. Edhe një grupë menagjerësh, kur Otmar Hitzfeld në Zvicër të bënë gjithë menagjerët dhe drejtorët sportiv klubeve, të thëtë për shkak të impaktit gjakës edhe të shaqirit si të rinë me karakter atëherë, thëtë ju duni me këshyrë në për vende si kur Kosova dhe Shqipria me gjithë lojtarë të ri që e në të lirë, edhe mundi me i marë këtu se kanë natyrshëm një lojt talenti edhe potenciali. Edhe dikush nga ta thret në Federatë Futbolit atëherë dhe thot, kështu, jena një grupë menagjerash, kena nevoj për propozim një emri për i teje. Edhe Fadil Vukri ju thot, s'pju propozoj em na selektiv, për ju thom kush është gollashënuesi i vitit të na dhe është lojtar interesant, merru një me të për procedura tjera. Më thrasin atë në telefon dhe njëherë unë se besoj, me në ovacioj si një dikush prej shokve të mi, po e bëna i loj, më qunë mandatin e përfacimit ata, unë ju nënshkruj edhe për dy avë dit bëhet puna që unë shkoj në Dinamo Dresden në prova dhe pastaj të Lugano në Zvicër. Në të dyja skuadrat unë kom, si me thonë, kontratat i kom në shpi, mirë po për qështje të mungeses dokumentacionit edhe procedurave, se Kosova vetë sa i shban shtetat herë, nuk arrin me u validu kontrata. Kjo ka penalizu shumë sportes. Sigurisht, ka qenë periud e fështirë. Ajo që atë dojshë, me thonë, kur isha në fazë përgajtore me Dinamo Dresdenin në Tirol të Austris, atje, drejtori sportiv, po më tregon i Dinamo, se sa ndikim ka në futbolin evropian, qoftë edhe vesh një telefonat e Fadil Vukrit. Edhe në hollin e hotelit, takoj tashmë prezidentin e Federatës Futbolit Malit Zi, Savićević, atëherë nuk ishte prezident federatë, mirë po kishte miqësit mira, kishë sjell edhe ai një lojtar të vetin në Dinamo Dresden. Kur drejtori sportivi të regoj Savićević se unë vijem për Prishtines, në mes darke, u qua dhe të regoj storje me njërën se që ai fliste me superlativa për Vukrin, të gjithë të njerëzit e kuptun se prej Kosove ka një legend që ka një ndikim që ka është madhë në futbolin. Edhe unë e kom ditë vazhdimisht për i tregimeve që prindi jem ka tregu për se sa futbolisti mirë dhe me ndikim ka qenë Vukri, po du të thëmë e kom përjetu vetë të e pa Europian të folë me superlativa për një legend tjilë. Të tjilë njerëz edhe storje që këta kanë kryu, kanë qenë inspiruse edhe për neve si futbolist të ri, edhe andrat për ata që folë omë për kur vjen me lujti një ekipi madhe si Prishtina, andrat ndërlidhen edhe me sukseset, jo vetëm të Vukrit, sigurisht edhe shumë emrave tjerë që Prishtina në ndërvite ka kryu. Okej, kishëm kalu edhe tek një fotografi tjetën. Nga Fadil Vukri, këtu shijeni me të panin e FFK-s agimbatimin? Po. Atërë në të përgullë ka qenë nën kryetari Cilin vitë është kryet fotografia? I federatës, kam përshtypjen fund 2016-ës, 2017-ën është ta. Ishë po imbani mentë. Po. Ka qenë zera sportistit të vitit nga Kuvendi Komunali Skenderajt edhe
Zotria Ademi është në nënkryetor, edhe ka qenë periudha kur ndoshta punët për këtë kanë qenë më të lehta. Sepse njerëzit nga njerë nuk e kuptojnë. E shofin kritiken ose diçka me një lloj tendence të gabuame, mirë po s'nalen edhe me bën një vet kritik. Ndoshta kjo periudha më e mirë Zotri Agim Ademi në kuptimin se kapaciteti ose aftësia për të bën diçka ka qenë shumë e adaptueshme si nënkryetor. Sepse ka qenë vokri njeriu që i ka pri proceseve dhe ky ka kryer ndoshta ndaj punë teknike që mund të jetë i mirë. Tashmë nëse flasim për ato që fola për vokrin edhe kthehemi tek kjo foto, i bën si kjo është antidoti asaj ç'a vokri paraqet në futbollin e Kosovës. Ky mund të ketë qenë ose mund të jetë edhe një menaxher i mirë në bizneset private të veta, mirë po për nevojën edhe dinamikën që i duhet zhvillimit të futbollit të Kosovës. Ka ngecë edhe jo për fajt ti ose për mungesë dëshirës ti. Thjesht njerëzit duhet me kuptu nga një herë se mundësit që t'japën për të udhëheq institucionet caktume nuk duhet parë si privilegje, është gabim i madhë, jënë përgjegjësi. Edhe nga një herë kur e din që këtë lloj përgjegjësie se për ballon dot, është mirë me heqë dorë, se të qënë me një lloj pike ku mësnej ekspozohesh drejt një diskreditimi që është problematik. Përveç se i bën dëm shoqënisë edhe asaj që futbolli i Kosovës dhe duhet kishte një ekspansion shumë të madh, edhe për shkak të ligjit sponsorizimit, ndoshta edhe për shkak të asaj temës sociale, sepse impakti social që futbolli do të mund të kishte të trinjtë edhe të reja të këtij vendi, është absolutisht shumë i madh. Është periudha më e mirë e Agim Ademit, unë nuk kam asnjë gjë, çfarë edhe të kjo fotoja edhe në vazhdimsi njerëzit e ngatrojnë, kritika ime asnjëherë nuk lidhet për Agim Ademin si qytetar i Kosovës, atë mund të ketë problematikat e veta, mirë po lidhet me ato që Agim Ademi paraqet në paftësinë e tij edhe në ndërtimin e këtij lloj sistemi që nuk po jep Kosovës në futboll atë që duhet. Po, nëse jo Agim Ademi, me qenë se po e thani, kush do të ishte i denjë për atë pozitë si pas jush Taulan? E ke mendu ndo njëherë për vete me qenë në atë pozitë ose me politika tua, me gjithë karrierën tënde, me ndryshu këtë realitet si pas e? Nuk është më momenti, sigurisht, unë e kam mendu se duhet me investu mas pari të vetja edhe me jep shembuj të menaxhimit edhe të ofrimit të projekteve që e zhvillojnë futbollin e Kosovës edhe ndoshta në vitin 2015, po. Tani, ajo që i duhet Kosovës në mënyrë imediate është figura emblematike. Nuk fola me kotë për vokrin si natyrë. Vokri mund mos ke qenë menaxher teknik i mirë në kuptimin e ekzekutimit, mirë po pesha edhe figura e ti kanë bënë që Kosova me pas pranimin, edhe aspekti politik kanë diku te ajo. Ajo që unë mendoj se në menaxhimin e futbollit të Kosovës duhet të jetë, futbolli i Kosovës ka figura. Edhe kush do të ishte sipas teje? Lorik Cona. Okej. Okay. Ilitare janë profile të njerëzve ku dyrt e futbollit, dyrt e projekteve të rëndësishme në futbollin evropian do t'i hapëshin Kosovës. Është ndryshe kur këto lloj profilesh afrohen, kanë një mendësi evropiane, rrëth vetës do të mërnin menagjert më të mirë, ku e dihune, financiar, të PR-it, marketingut. Kosova ka pa fund djeme dhe vojzat të reja që profesionalisht në lëmit e tyre jënë absolutisht, ne kemi Mira Muratin që ka udheq Open AI, dhe më thonë, si komb, neve kemi një përparësi. Fatkecia jo, nështë aja se na nuk zgjedhim njerëz të duhur, sepse njerëz të duhur edhe profesional e kanë të vështirë me u konfrontu me këto lloj mendësish ku ti do të mos zgjedh kryetari federatës të shku edhe bloku atë me një podrum. Shoqënisë tonë i duhet mendje e hapur, ndikimi shoqënor duhet me qenë i tillë sa na me iftu me përgjerim këto lloj figurash. Me thonë, ejani, na jepni një dorë sepse Kosovës i duhet. Sepse Kosovës tani i duhet një diçka, një kualifikim i Kosovës, unë e thomë gjithmonë si argumentin më të qëndrushëm, një kualifikim i Kosovës në një kompeticion evropian, qoftë kampionat evropian ose botënor, ka impakt geopolitik, geostrategik, qatë do një quëni, ma shumë se gjithë shka tjetër. Në aspektin e diplomacisë politike, ne jemi të pa mundur, ne jemi një pik lotin e një oqeant. Ndërsa në aspektin e indikimit që futbolli ka si industri në shoqënitë moderne,
Kodifikimi i Kosovës në një lloj konvencioni të tillë do të ishte arritje ose fitoria diplomatike më e madhe që prej pavarësimit saj. Po, sipas teje me këtë gjendje dhe me realitet me cilin jemi, po flasim për futbollin, ku do të mund ta shohim Kosovën në kompeticione të tilla kaq të rëndësishme? Me këtë mënyrë menaxhimi, fatkeqësisht duhet më ta thonë kur. Është e pamundur për shkak se futbolli është shumë kompleks. Edhe atëherë kur ti masovizon gjithçka. Është shumë më shumë se lojë dhe se qef, arktim. Absolutisht po, nuk është vetëm qef edhe arktim, është mënyrë jetese. Edhe mbi të gjitha, kur ti ke një ndërtim edhe një strategji konkrete, duhet prisesh 4 deri në 8 vjet për të marrë frytin e parë. E fatkeqësia është se mënyra e degradimit me cilën po vazhdon, na e hap një grop që nuk na lën vitin 0. Na çon me një pozicion minus 10 vite dhe kjo është fatkeqësi e madhe. Taulant, këto ishin fotografi të cilat edhe i kemi përgjigjur së bashku me i sillem, me i komentuar me to me u kthy pas në kohë. Ne kemi kalu pak edhe kohën sa na premton për këtë rubrikë po ashtu edhe emisione. Amin, po ishte kënaqësi me i ndoa gjitha këto eksperienca e po ashtu edhe mesajet cilat i ndoave bashkë me shikuesit edhe pjesë e momente të rëndësishme nga jeta dhe karriera jote. Unë johem paka shumë me një Taulant më ndryshe, edhe një anë emocionalit cilën ju shpeshen sidomos sportistët e panaqesin. Asume vetë se kisha dit, ndoshta dhe efekti i fotove që i shofë në distancë, sigurisht edhe një pjesë e fajt tantë që e ke konceptu në tilë formë, po për këte pjesën duhet me të faturu një gjob ty, po. Edhe për në ducin, të sa jo e ka pa e në kryeson. Knatësi me qenë edhe me nda një biset tjelë dhe falimderi shumë për komoditetin që e më ofrut. Ishte knatësi, a e shiku së betët me u pa në favoritit dhe se djeles bashkë ju edhe ekipen? Pa tjetër, kena një grup të tjash zakonë shumë edhe në kom për knatësi që ndaj studion bashkë me ata, me Arbrin, me Valonin, me Moralin dhe me gjitha të njerëzi që punojnë aty. Absolutisht, jam shumë i kënaqëm që bashkëpunoj edhe më ofrojnë hapësirën e duhur për të thonë mendimin tim edhe e vlerësoj shumë nga ta. Ishte kënaqësi.